Vaksinimi kundër koronavirusit është lehtë për të bërë në pjesën më të madhe të Amerikës. Në New York për shembull mund të vaksinohesh në një stacion metroje. Shkalla e vaksinimit është rritur gjithashtu nga pagesa stimuluese, duke përfshirë dhe llogarinë shtetërore. Kjo 22 vjeçare nga Ohio fitoi 1 milion dollar vetëm se bëri dozën e parë të vaksinës. Unë do shta do të investoj pjesën më të madhe të lotarisë. Të premtën presidenti Joe Biden festoj përparimin e bërë në luftën dhe koronavirusit. Now, 51%. Tani 51% e të rriturve Amerikan janë vaksinuar plotësisht, 75% e të mëshuarve janë plotësisht të vaksinuar. Por administrata e Zotit Biden është në presion për të bërë më shumë globalisht në luftën dhe pandemis, duke përfshirë dhe nëzitjen për një mobilizim më të matë nga ekonomit kryesore të botës në samitin e gështatës që mbajet në muajnë qëshorë. Do të jetë paka shumë momenti parë në të fast të pandemis, kur vëndet e pasura kanë filluar të shojnë dritë në fund të tunelit, për të treguar pa më dyshe se vëndet e pasura do të ngrien dhe do të ndimojnë në shuarin e kësaj pandemie globalisht. Nëse ata nuk e bëjnë deklaratën në samitin e gështatës, unë mendoj se do të humë një një mundësi të madhe dhe nuk jam me sigur se qëfar do të sile ardhme. Dalja nga pandemia do të jetë në fokus të samitit të gështatës, tha zëdhënësja si e shtypit e shpisë bardhë Gjem Psaki për zërin Amerikës në bordin e avionit Air Force One të javë. Ajo që pëndo thani është se egzisto një proces i brëndshën politikë për të përcaktuar se qfarve primesh mund të marim në një mënyrë të drejt dhe transparente. E di që të gjithë jeni të etur të dini se ku pëshkojmë, cilë do tjetë procesu ynë, është e kuptueshme. Shpresojmë të kemi më shumë informacion së shpëdi. Shqecimi kryesor është adresimi pa barazis globale të vaksinave. Agencite e kombeve të bashkuara kanë vërrejtur se deri në fund të qërshorit, programi komtar COVAX i krijuar për të shpëndar vaksinat në vëndet me të ardurat të mesme dhe të ulta të të përbalet me një munges për 190 milion dozash. Kjo vjen për shkak të vonesave të prodhimit të vaksinave nga Serumi Indis ndërsa ky vend lufton me valën më të rëndë të pandemisë Covid bota gjithashtu duhet të bëhet gati për krizën e ardhshme shëndetësore either... pandemia tjetër mund të jetë pas disa dekadash vitesh muajsh javësh apo pas disa ditësh pra nëse nuk ndërtojmë tani një proces për secilin pikë të reagimit përfshirë dhe vaksinimin do të gjendemi të paprgatitur herën tjetër kur të ndodhë një pandemia Në filin të kësa jave në Organizatën Botërore të Shëndecis, vëndet duke përfshirë shtetet e bashkuara shtynë deri në nëndorë negociatat për të kryua një traktat në nërkomtar pandemie që kërkon të angazhimin politik të vëndeve për të luftuar pandemite arshme.